njeh frikën, a frikohet Gani Geci? Po ta spjegoj edhe një herë, e kom spjegu edhe më herët. Ta spjegoj edhe ty. Qemal Labria u kon një burrë i meçëm, po edhe trim. Edhe një i thujnë atë, na i thujnë prekorupe, atë na i kish pas një që jo, ka thonë Qemal Labria jam trim. Edhe vjen drejt te Qemal Labria. Me push dore të kohë të dera, del kë e sheh që jo Qemal Labria, dhe të ke thonë të që jam më trim se unë, thotë, jo, mërë çfarë, thotë, atë emra, në po çfarë. Çfarë të japësh e më trim se të s'pas ka e sheh pushkën dore dhe e merr e shti mrena. Kur e shtin mrena, i bjen buk. E, e i qet me hongër, i bjen me pije, çaje, kafe, dhe, edhe nuk e le me, me dalë hiç, deri në mëngjes. Mëngjes, do të ja bje petlla, e i bjen, e bon mirë edhe, hajde që me jetë që, atë Xhemali kish pas pushkën vjerrë, se të njëri kanë majtë pushkë vjerrën atë, e merr pushkën edhe aj, edhe ka zbresin pej kulle, të njëri në konë nahri, ahrijet e gjove, ju në konë nërkull. Nërkull, po. Edhe ka zbresin poshtë, i thot Xhemal Labria, Xhemalova, thot, hajde thot hina, thot se kam, i kam një pen kje. Okej. Bet. E hini këshyrën, hini këshyrën. A temin, mos e bojnë laf heq ato të promit, trimnis. Trimnis. Edhe, kur hinë atë në orë, Xhemal Labria e merr, ja shti pushkën kavt në vesh, tang, fishekut, se jo tha, mos luj. Ai ka thanë, kë rap, rap. A e di që jam Xhemal Labria, tha, ai rap, rap, rap. Tha që kjo për na ka përcej ka dyve. A ti. A di. A, kuptove, Ja, tash? kuptova që kishe veç Dëgjoj, njeri, veç kafshës dhe më tut. Njerëzit e gjallë, e duhet me dit kur me kon Trim. trim dhe kur me kon i lig. Njeri që s'ka drejt është i lig. Çdo njeri që e nguc dikan në të drejtën e vet, në shtëpinë e vet, në orën e vet, në punën e vet, është i lig. Dhe ai që të ka nguc gjithë më i lig. Ndërsa ti që se ke nguc, gjithmonë je më trim. Nëse e mbron drejtën tonë.